Këngëtarja Ronela Hajati pas eksperiencës së saj në Eurovision 2022, fillon pjesëmarrjen e saj në festivale dhe koncerte në vende të ndryshme. Së fundmi ajo ka publikuar një foto me William Levin, aktorin e njohur spanjoll që shqiptarët e njohin përmes telenovelave. Eventi organizohet nga revista spanjolle GQ Spain, ku pjesëmarrës kanë qenë edhe hyje të tjerë të kinematografisë botërore.